Kriza në Shkodër pas vendimit të kryebashkiakut të zgjedhur Valdrim Pietri për të mos marrë mandatin, zgjidhet nga mazhoranca përmes Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, duke anashkaluar presidentin Meta, i cili këtë të premte deklaroi në media se nuk do të dekretojë datë zgjedhësh tjetër për Shkodrën, veç asaj të 13 tetorit. Ndërkohë, nenja 161 i kodit zgjedhor parashikon se çfarë ndodh kur kemi përsëritje të zgjedhjeve, teksa në pikën 6 saktësohet se KQZ është institucioni që vendos të përsërisë zgjedhjet dhe të vendos për datën e re jo më vonë se 4 javë nga marrja e vendimit. Zgjedhjet e shpallura të pavlefshme dhe për të cilat KQZ-ja ka vendosur përsëritjen sipas këtij neni, përsëriten në një ditë të vetme për të gjitha zonat zgjedhore ku është vendosur përsëritja tyre. Vendimi për caktimin e datës për përsëritjen e zgjedhjeve merret nga KQZ-ja me përfundimin e procedurave ankimore, sipas kësaj pjese ose me kalimin e afateve ligjore të ankimit, të përcaktuara në këtë pjesë. Përsëritja e zgjedhjeve zhvillohet jo më vonë se 4 javë nga data e vendimit. Nga ana tjetër, presidenti Meta vijon të këmbgul se zgjedhjet në Shkodër do të bëhen më 13 tetor, ndërkohë shprehur se në krye të bashkisë do të vijojë të qëndrojë kryebashkiaka Voltan Ademi. Megjithatë, kodi zgjedhor ka përcaktuar qartë edhe rastet e mbarimit përpara kohe të mandatit të kryetarit të bashkisë. Në nenin 61.5 saktësohet se deri në zgjedhjen e kryetarit të ri, vendin e tij e zë zëvendës kryetari i bashkisë. Në rast se në bashki ka më shumë se 2 zëvendës kryetar, Këshilli Bashkiak e vendos me vota se kush do të marrë drejtimin e përkohshëm të bashkisë. Me përfundimin para kohe të mandatit të kryetarit të bashkisë, sipas këtij neni, deri në zgjedhjen e kryetarit të ri, funksionet e tij i kryen zëvendës kryetari i bashkisë. Në rastet kur ka më shumë se 1 zëvendës kryetar bashkie, Këshilli Përkatës me shumicën e votave të numrit të përgjithshëm të anëtarëve të tij, cakton një nga zëvendës kryetarët të kryejë funksionin e kryetarit deri në zgjedhjen e kryetarit të ri. Të hënën në Shkodër do të bëhet konstituimi i Këshillit Bashkiak, teksa PD ka bërë thirrje për protestë.